Ftizurin nxjerr blof Olca Muhamedin i publikon disa pamje. Blogeri Olti Curi këtë herë ka vendosur në shënjestër autoren e programit Olca Muhameti. Shkak për këtë ka qenë deklarata e kësaj të fundit të thënë për këngën e Ronela Hayatit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ku tha se performanca e saj ishte e pavlerë. Ndërkohë Olti ka publikuar një video nga sherret në program ku shkruan: "Ndërkohë, një nga qindra momente klasi dhe etike tek programi, emision me një ekran kombëtar."